Shumë të ndërgjeshëm që këtu në fjerë nënat, motrat dhe vajzat janë zëmra dhe shpirti i Partisë Socialiste. Ndaj gjatë gjithë punës tonë në këto vite e kemi pasur parasysh këtë, jemi munduar maksimalisht që në gjitha institucionet, por veçanërisht në bashki, gratë të zënë peshën kryesore. Dhe nuk është rastësi sot që po thuaj se 80% e administratës së bashkisë përbëhet nga gratë dhe vajzat. Dhe pa dyshim unë jam shumë krenar për këtë, jam shumë i kënaqur për këtë dhe të gjitha kanë qenë pjesë e sukseseve që kemi bërë në gjithë to vite në fjerë. Ndërkohë, edhe në këshillin bashkiak, gjysma e antarve të këshillit, jemi kujdesur që t'jenë gra dhe vajza. Dhe pa dyshim, eksperienca e tyre në gjithë këto vite i ka dhënë këshillit jo vetëm vendosmërinë që i takon, por edhe për shkak të debateve, edhe për shkak të diskutimeve, edhe për shkak të vendimarrjeve që kemi marrë aty, kanë qenë të gjitha të durat dhe sot fjeri është më i bukur se kur dhe na bën krenar të gjithëve. Ne kemi një betejë përpara. Kemi 14 majin. Me këtë shesh që shoh sot këtu,
jam i bindur që ajo betejë është e fituar. Është e fituar sepse ne jemi Partia Socialiste dhe rezultatin e votës e kërkojmë vetëm te puna. Te puna dhe vetëm te puna. Dhe për sa kohë që kemi punuar në gjithë këto vite, për fjerin ton, jam i bindur që rezultatin 14 maj është aty. Shumë falenderi dhe njërë të gjithëve. Ju përulem me respekt. Më lejit jam fjallën ministres. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje vajzave, fëmijëve, grave të fierit. Unë jam impresionuar nga pjesëmarrja, në fakt neve dishim në Durrës, dhe më duk shumë pjesëmarrje, po këtu është tepër. Ky është fieri, ky është fieri grave socialiste. Ne në fakt, Armando e tha, kemi punuar shumë që të ngrëm rolin e grave në politikë dhe fjeri të qupave të partisë, pa tjetër. Të ngrëm rolin e grave, i kemi në këshilla bashkiake, i kemi në parlament, i kemi në qeveri me super pjesëmarrje, por duhet të punojmë më shumë për të ngritur rolin e grave në punë. Ne në fjerë kemi vetëm 30% të grave si përmarse, të cilat janë shumë zonjët, të cilat janë të futura në bujësi, janë të angazhuara në tregti, janë të angazhuara në shërbime, janë të angazhuara dhe janë të mbështetura nga politikat e qeverisë shqiptare dhe nga fondet publika. 30% e fondeve të dhëna nga zhbërëja në fjerë, në komplet qarkun e fjerit, i kanë përfituar gratë si përmarse, gratë pronare, jo gratë punëtore, gratë që drejtojnë. Sigurisht që këto janë shifra që duhet që të nxisin të gjithë gratë e tjera që të vazhdojnë të punojnë dhe të aplikojnë, të hapin bizneset e tyre, sepse gruaja ka një perspektiv tjetër. Gruaja sheh ndryshe nga burrat, gruaja është më eficiente se burrat. Kjo është arsyeja pse ne kemi nxitur këto politika që gratë të jenë kudo. Dhe gjithashtu është shumë e rëndësishme që ato të aftësohen. Ka akoma barriera në punësim, ka akoma barriera në edukim, ndonë se gratë janë 66% të të arsimuarve në për universitete, ato mbeten vetëm 50%, kanë vetëm 50% pjesëmarrje në forcat e punës. Këtu duhet që të gjitha ne të punojmë më shumë, këtu duhet që gjyshet, nënat, të nxisin vajzat që të shkojnë sa më shumë në punë. Dhe ne në fakt kemi nxitur dhe kemi nisur disa programe shumë të rëndësishme që janë për punët e ardhmes. Shumë shpejt në Fier do të fillojnë të aplikohen programet e kodimit dhe janë 163 aplikues, ku 73 janë vajza, që do të fillojnë të marrin dijen e kodimit, të marrin dijet e informatikës, që do t'i hapin dyert për punët e ardhmes, të cilat janë punë të mirë paguara. Dhe dua të ngelen pak të pagat dhe të diferenca e pagave ndërmjet gratë dhe burrave. Paga mesatare në Fier është 52.000 lekë për gratë dhe 62.000 lekë për burrat. Ne kemi filluar një politikë e cila do të nxis rritjen e pagave të përgjithshme në sektorin privat dhe sigurisht ju keni dëgjuar për rritjen e pagave në sektorin publik. Dhe këtu gjithashtu duhet që të gjithë punojmë, që të kërkojmë të drejtat tona, që pagat tona të jenë të barabarta me burrat. Unë ju falenderoj të gjithave shumë për pjesëmarrjen dhe besoj se vetëm duke punuar gjithë bashkë mund të arrim gjitha këto dhe mund të arrim që roli gruas të rritet dhe emancipimi gruas të vijojë akoma më tutje. Do ja kaloj fjalën Ogertës. Përshëndetje, përshëndetje gratë dhe vajzat e fjerit, faleminderit që na u bashkuat sot. Unë dua veçanërisht falenderoj gratë në shëndetësi. Dua të falenderoj gratë në arsim. Dua të falenderoj gratë në bujqësi, dua të falenderoj gratë në sipërmarje, dua të falenderoj gratë në shërbimet publike, në administratën publike dhe të falenderoj të gjitha ato gra, nëna që kujdesen për fëmijët dhe kujdesen për të moshuarit çdo ditë. Por, më lejoni këtu që të ndalem pak
të 16.000 gratë dhe vajza që punojnë në sektorin shëndetësor. Gratë të cilat janë heroina dhe e kanë treguar heroizmin e tyre gjatë pandemisë, që kanë shërbyer për çdo njeri nga qendrat shëndetësore të largëta deri në spitale, edhe këtu në spitalin rajonal të Fierit, në spitalin ton memorial të ri, dhe që shërbejnë çdo ditë për të mbështetur dhe për të kujdesur ndaj qytetarëve. Por edhe ne kemi bërë më të mirën tonë për të mbështetur profesionistët e shëndetësisë, duke rritur pagat dhe nga muaj maj, pagat për mjekët specialistë rriten me 50.000 lekë të reja. Pagat për profesionistët, për mjekët e përgjithshme, edhe për infermierët rriten me 7% dhe në 2024 do të ketë sërish një rritje të targetuar të pagave, ashtu si kurse do të rrisim pagat në arsim dhe në administratën publike. Paga minimale është gjithashtu rritur në 20.000 lekë të reja dhe ambicia jonë është të arrisim sërish duke synuar kështu një fuqizim edhe në tregun e punës në sistemin privat. Por nga ana tjetër, ne jemi kujdesur edhe për ata të cilët kanë pamundësi, të cilët kanë nevojë për ndihmën e shtetit. E kemi kaluar bashkë periudhat vështira të tërmetit, të pandemisë dhe gjithashtu të krizës që solli lufta në Ukrainë. Por ne ja dolëm, dyfishuam masën e ndihmës ekonomike për gratë të cilat janë krye familjare dhe me më shumë se 2 fëmijë. Dyfishuam masën e ndihmës ekonomike për familje të cilat kanë më shumë se 3 fëmijë. Ndërtuam një program të ri, e kemi mbështetur nga janari 7.000 nëna të cilat janë me më shumë se 3 fëmijë dhe cilat janë pa puna, duke i mbështetur shteti subvencionuar sigurimet shoqërore dhe shëndetësore për 5 vitet e para të rritjes së fëmijës së 3, të 4 e kështu me radhë. Ne do të vijojmë mbështetjen për to. Por sot jemi në një moment sikur asnjëherë të përfaqësimit të grave në qeverisje. Jemi sikur ndonjëherë të përfaqësimit të grave në këshillat bashkiake. Dhe kjo nuk ndodh brenda një dite. Kjo ndodh sepse kryeministri Edi Rama e ka pjesë të vizionit të tij, mbështetjen e grave, fuqizimin e tyre në qeverisje dhe gjithashtu në të gjithë sektorët e vendit. Ndaj fuqizimi ekonomik i gruas, fuqizimi i gruas në politik është për çuar punët e mira përpara, sepse besojmë te fuqia e grave, te fuqia e tyre transformuese, te vullneti për të çuar punët përpara. Më shumë gra në shëndetësi do të thotë më shumë shërbime cilësore për qytetarët, më shumë gra në arsim do të thotë më shumë kujdes dhe cilësi në mësimdhënie, më shumë gra në administratë do të thotë më shumë projekte të realizuara, më shumë shërbime publike cilësore për njerëzit. Ne do të vijojmë të mbështesim të gjithë punët e mira që janë bërë në çdo bashki të vendit si qeveri dhe nga ana tjetër jemi të bindur se do të kemi pafund mbështetjen e grave dhe vajzave, po pa të mbështetjen e nënave, motrave, kemi mbështetjen e të rinjve, kemi mbështetjen e djemve dhe burrave. Do të vijojmë me punët e mira për qytetet, me punët e mira për vendin, duke vijuar modernizimin e shërbimeve, duke vijuar zhvillimin e infrastrukturës, duke vijuar me rritjen e pagave, me gjitha ato zotime që ne i kemi ndërmarë. Shumë faleminderit të gjithave që jeni sot këtu. Më e mira është përpara me Edi Ramon, me Partinë Socialiste, me Armando për Fierin dhe me gjithë kandidatët për këshillat bashkiake që janë për fajsimi më i mirë i qytetit Fierit. Ja jap fjalën Taulant Ballës. Shumë faleminderit vajzave dhe grave të qytetit Fierit. Përveç votës për Armandon, për Eriseldën, për Majlindën, për Fationin, për Qerimin dhe Josifin në qargun ton, ne kemi dhe një vot tjetër shumë të rëndësishme këtu në Fierë dhe në bashkitë e tjera. Na duhet që në 14 maj të zgjedhim parlamentet vendore, ato ku diskutohet çdo vendimarrje. Dhe ka qenë iniciativa
dhe forca e Partisë Socialiste që bërit mundur që në këshillat bashkiak gratë dhe burrat, vajzat dhe djemt jenë barabart. Dhe kjo është diçka që ne duam në këtë mandat të ri të këshillave bashkiak të japim më shumë forcë, më shumë peshë dhe më shumë pjesëmarrje qytetarëve në vendimarrjet e këshillave bashkiak. Unë dua të ftoj këtu 26 kandidatet tona për antare të këshillit bashkiak të Fierit. Anisa Plaha, mjekë onkologe, Evis Sema, mësuese, Antoneta Çunaj, avokate, Fatbardha Mergaj, nga Cagrani, mësuese, Morena Tushe, ekonomiste, Limonera Bozhaj, kam baruar për informatik, nuk e di si i thohet profesionit, po Elira Durmishi, psikologe, Diana Joti, mësuese, Mirela Levanaj, mësuese, Brunilda Hoxha, përsëri mësuese, Sonila Meço, jo Sonila e Syrit, Sonila jon, Elida Dhima, infermiere, Mereme Ceka nga Fragulli, mësuese, Valbona Rushi, nga Levani, Erlinda Lupi, jo të gjithë nga e majta, se kemi dhe nga e djatha të qisë, nuk kemi Vjolsa Lulaj, Jonida Ristani, ekonomiste, Elida Sopoti, e cila në fakt përfaqëson gjitha vajzat e gratë që jetojnë në emigracion, po duan që t'ju dëgjohet e gjuhet zëri tyre në këshill. La Viola Lala, laborante nga Libofsha, Alesia Loshi, menaxhim turizmi nga Topoja, Ergisa Dhima nga Mbrostari, juriste, Kozeta Rama, mjeke, Dejsa Sula, studente, Mimoza Lalaj nga Fragulla, mësuese, Janeta Nazeraj nga Cagrani dhe Elida Miaj, agronome nga Libofsha. Shikoni çfarë përfaqësimi kanë gratë dhe vajzat e Fierit në parlamentin e Fierit 14 maj. Tani më thoni, kujt do ja jepni votën për këshillin bashkiak? Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Vjen Durrës ishte një takim jashtëzakonshëm fakt, sepse ishte mbushur i gjithë palati i sportit me gra dhe me vajza. Dhe kur dolëm, ata të Durrësit ishin shumë të entuziazmuar nga gjithë pjesëmarrje. Edhe më than mua, e kemi vënë stekën shumë lartë, than, edhe nuk e dim kush do na kapi tani. I thash, më vjen keq se nuk do prisni gjatë, se nesër jam në Fier. Tani nuk më ka... Edhe më pëlqen shumë ajo skena e burrave që janë jashtë atje. Jo, të miri kemi dhe ata, po mirë është që të rinë pak aty jashtë. Ha? Ajde këtu, ajde, ajde, ajde. Ajde. Ajde këtu. Kjo është kampionja e socialisteve të Fierit. Që kemë, që kemë? Po qanë? Unë thashtë të kërcejmë bashkë të të qash. Që kemë që më? Shumë emocion.
Ke emocione, po mirë më. Ja, sa të të përmëndur një dy veta të dalin emocionet. Faleminderit. Dua t'ju tregoj diçka që lidhet me historinë e transformimit të Partisë Socialiste në një parti ku gratë kanë marrë një rol gjithmonë më të madh. Në fillim fare kur unë zgjodha kryetari i Partisë Socialiste dhe bëra atë xhiron e parë për të takuar me gjithë bazën, mbeta shumë i shqetësuar gjatë gjithë kohës nga fakti që në të gjitha takimet që bëja në qytet në qytet kishte shumë pak ose as pak gra. Dhe momenti i parë që ka marrë frymë dhe thash në qoftë se ne shtymë përpara për të hapur dyert për gratë, kjo është e mundur, ishte ku erdha dhe bëra takimin në Partinë Socialiste të Fierit. Aty pash nuk ishin shumë si sot kaq shumë dhe kaq imponuese, po aty pash që kishte gra dhe vajza që ishin pjesë e asaj strukturës kryesore. Dhe gjithmonë në vijim e kam përsëritur me këmbgulje, shikoni Partinë e Fierit, shikoni Partinë e Fierit, hapni dyert për gratë, se ka ndodhur dhe në për zonat caktuara, në për organizatet caktuara që më thoshin, po s'ka gra këtu më shef. Dhe vetëmja përgjigje që më vindin aty shumë dhe po mirë, më kush, juve kush ju ka pjell. Dhe kur shkojnë në shpi, kë gjenin shpi aty, apo ikni me njëri tjetrin? A jo, në shpi janë ato, po s'janë për parti. Në fakt, e vërteta është ndryshe. Sa më shumë partia të ketë gra dhe vajza, aq më shumë partia fiton sepse ka gra dhe vajza shumë. Më vjen jashtëzakonisht mirë që ne sot kemi gjëra shumë për të thënë në vazhdim të punës dhe kemi shumë rezultate që kemi arritur pavarësisht se unë s'knaqem kur dhe ne s'duhet knaqemi kur sepse ka akoma shumë për të bërë. Por një nga gjërat që realisht më mbush me krenari për Partinë Socialiste është se kemi ndryuar tërësisht fytyrën e Shqipërisë, qoftë në raport me vetveten, qoftë në raport me botën. Kemi sot qeverinë me më shumë gra dhe kemi në krye të listës qeverive në klasifikimin e Kombeve të Bashkuara. Kemi sot të garantuar 50% të vendeve të Këshillave Bashkiake për gratë në të gjithë Shqipërinë. Kemi sot më shumë gra në drejtim në të gjitha nivellet e administratës shtetërore. Dhe ajo që është e rëndësishme akoma më shumë është se dhe numri i grave që drejtojnë biznese po rritet. Dhe do të vazhdoj të rritet. Dhe gjithmonë e më shumë e kemi përpara syve provën e asaj që thoshte Margaret Thatcher. Nëse do të bësh muhabet, ulu bëje me burra. Nëse do të mbarosh punë, qohu dhe bëje me gra. Këtu në Fierë, ne nuk kemi ardhur të diskutojmë rezultatin. Këtu në Fierë, ne mund të diskutojmë vetëm për fuqinë e shëmbullit të Partisë Socialiste për të gjitha degët e partisë sonë në gjithë Shqipërinë. Për të treguar që ne nuk kemi arritur ende asnjë kufi maksimal në rezultatet tona, edhe në ato zgjedhore. Për të treguar që me fuqinë e organizimit dhe me fuqinë ekstra të grave dhe të vajzave, Partia Socialiste mund të bëj fitore
që nuk i ka bërë më parë edhe këtu në fjerë. Dhe ajo që unë dua t'ju urkoj sot, është që të gjitha ju të arroni për i moment që ne këtu gjithsesi do të fitojmë. Dhe të gjitha ju t'i vini qëllim vetes që të sillni një grua, një vajzë, më shumë se sa që keni sjellë zakonisht me vete, për t'i dhënë votën Armandos dhe Partisë Socialiste. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse në ndërkohë që bashkëpunimi ynë mes qeverisë dhe bashkisë Fierit është i garantuar, në ndërkohë që mbështetja jonë për Fierin është e garantuar, dhe ne do të vazhdojmë të mbështesim me të gjitha forcat Fierin, që ky transformim të thellohet dhe që Fieri të rritet në të gjitha aspektet, po mbi të gjitha që rritja ekonomike të ndjehet gjithmonë e më shumë, të jetë gjithmonë e prekshme për familjet këtu në Fier. Ne kemi nevojë që në 14 maj të tregojmë forcë, të tregojmë forcë të madhe të fuqisë son vendimarrëse dhe forcë madhe të angazhimit ton që Shqipëria, e cila sot është diçka krejt tjetër në sytë e botës, të vazhdoj të mbetet e tillë dhe të bëhet gjithmonë më respektuar në sytë e botës dhe në asnjë mënyrë mundësisht në asnjë bashki të mos kthehet mbrapa dhe mos jemi të detyruar të ulim kokën nga turpi, duke parë se në një bashki, në një tjetër apo në një tjetër, zgjedhja shkon komplet në drejtim gabuar, dhe në vend se të zgjidhen ata të cilët janë aty për të qenë kryet punës, të zgjidhen ata të cilët janë aty jo për të bërë punën, por për t'i dhënë një legitimitet të humbur njëre mirë, dy njerëzve, që ju i dini shumë mirë kush janë, dhe po, dhe që unë këtu s'dua t'i përmend fare se na prishin edhe këtë atmosferë kaq të bukur dhe kaq të kënaqshme, por mbej që unë operova apendicitin dhe mësova që apendicitin në Shqip u quhe ka zora qore, ata janë zora qore e Shqipërisë që duhet t'a operojmë, dhe shqiptarët duhet t'a operojnë së bashku në 14 maj. Dhe këta kandidatët e tyre janë kandidat të zorës qore. Si mund hahet një kandidat që del nga zora qore? Është i pa ngrënshëm, është i pa pranushëm. Dhe mbi të gjitha, nuk ka pikë rëndësie se cilët janë këta. Fakti që kanë pranuar t'i japin fytyrën e tyre, zërin e tyre, dhe të paraqiten si zbukurime të zorës qore, i bën ata krejtësisht të parrespektueshëm si ofertë, jo për Fierin që nuk diskutohet, po për asnjë bashki të Shqipërisë. Ne jemi këtu për të folur me gjuhën e të vërtetave të thjeshta që burojnë nga puna. S'ka asnjë mundësi ta krahasosh Fierin sot me Fierin dje. Dhe ju kujtohet shumë mirë që kur ne morëm detyrën, unë ju thosha që do të transformojmë Fierin dhe do të transformojmë duke filluar nga gjitha i kanal pislëku dhe shqetsimit vazhdushëm për mbytjesh dhe dëshpërimi që e përshkon Fierin që nga zemra vetë, Gjanicën. Shikoni sot se çfarë transformimi ka. Por ama, transformimi urban është njëra anë. Transformimi ekonomik është ana tjetër. Dhe ne po e transformojmë ekonomikisht Shqipërinë. Jemi ende në rrugë. Duhet shkojmë vetëm përpara, sepse nëse të ardhurat përfrymë në këto vite të qeverisë së sonë, thuaj se kemi dyfishuar nga 3.300 në 6.400 euro. Nëse kemi arritur që pagën minimale ta dyfishojmë krahasuar me piknisjen tonë dhe sot e kemi 40.000 lekë. Nëse kemi arritur
që të ngrem pagat, siç po bëjmë, ashtu siç nuk ka ngritur kur, dhe nga har, në har kur nga prilli në prill vitit tjetër, ta çojmë në 900 euro pagën mesatare në sektorin publik, thuaj se duke dyfishuar nga 530 që është sot, këto janë vetëm arsye për qënë të frymzuar dhe të motivuar për të shkuar më tutje, sepse pa e quar pagën minimale në 60.000 lek treja, dhe pa ja i quar të ardhur për frym në 10.000 euro, ne nuk e kemi kryer atë që është misioni ynë, Shqipëria vitit 2030, në një maj, ku meriton pasaj ta marri stafetën një gjenerat tjetër. Dhe tani, edhe një gjë të fundit kam, një kërkesë. Po më dëgjoni me vëmendje se duat më plotësoni. Se njeriu që po merr veten nga një smundje, i plotësohen dëshirat. Duat më plotësoni. Dua tani që se Fieri është kryeqyteti i socialistëve. Kjo nuk diskutohet. Por, janë socialistët e Fierit, pa janë socialistët e Fierit. Që t'jemi të qartë. Dhe unë dua që tani zjarin, pasionin dhe gëzimin, fuqin për dukëzuar, që unë e kam parë, se kam qënë në ca festa me ju, të socialistët e Fierit ta shikoje gjithë Shqipëria dhe atë të hëngësha zemrën, ta kërcejmë gjitha bashkë. Hajdeni mbledhur të gjitha këtu. Hajdeni këtu. Hajdeni. Ora do kërcejmë nga urime. Hajde. Ja Shishi, ja Mejdani. Ja Edi, ja Mejdani. Duar. Duar. Do hapesh të sfit, gëzim është gënjim me taun e toj. Duar. Në një gjia ta boj, duat punoj, kur pasat të stoj, këtë nëjtë atë këtë sejmë, në skaj të jetoj. Dhe shti si farën, fenomenale, listen to, sky's the limit, this is the sun, this is the anthem, qa po me në, jetër një to, në nga gajon, nuk i të nalë, të mos në lë. Shumë falim deri të vazhdo e fjerit. Këtë nëjtë atë këtë sejmë në skajtë a jetë hëjmë.